Alors, de retour. Gaëtan, ils arrivent? Au poste. À la poste. Vem måste träffa. À la poste. À la Pourquoi à la poste? Aha. Posta, po gjynja femërore. Toi? De la rue de Rennes. Mirë. Themi à la rue de Rennes. Ata arrin në postën e rrugës të Renit. De la rue, s'po të themi profesor? Mund të themi edhe de la rue, po në këtë rast do ta përshtasim kështu à la rue, okay? Mirë, vazhdojmë vllazëm këtë. Ils vont à la entre deux pyramides. À l'entrée de la pyramide. De la. Je fais ça? Ouais. Nous entrons dans la cour de l'école. Çka po thatë shkelzon për këtë? Ne sto la prof, sto se kuptoj dans la course. Na hym. Ouais. Na hym në kursin e shkollës. Në kush, Në ouais. burrin e shkollës. Ouais. E të vetë? Aller jusqu'au pont, traverser, continuer jusqu'à l'opéra. À l'opéra. Mirë. Aller jusqu'au pont et traverser, continuer jusqu'à l'opéra. Kështu. Shkoni nga rreth rretullimi, Pa, kaloni dhe vazhdoni nga opera. pa, tamam. Mirë, a I bëjmë këto detyrat do të shpejt? D'accord. A I keni, do të askush nga ju si ka kryer, jo? Këtë e kam bërë, këtë ushtrimin 5, po se dia kam bërë mirë. Po nga fillimi kështu e keni bërë mirë. Nga njëshi kemi mbaruar njëshin, po. Po I kemi mbaruar gjitha? Vetëm ka ngel 5, ka ngel të shi dhe 7 dhe 8. Pa mirë, atëherë vazhdo të parën. Ta kryjmë shpejt këtë. E kam ndërtu vous passez à la poste comment? J'y vais en voiture. Do të thotë ke përdorur një mirë, Ta shënojmë. Vous Passez à la poste comment? à la poste comment? J'y passe. J'y vais. Ah, j'y vais. J'y vais en voiture. J'y vais en voiture. Mirë, pse ke ndryshu folën këtu? Sepse këtu duhet më bëu folën passé. Vous passez à la poste comment? Ah, më ta bëj. Edhe Nga të që- themi j'y passe en voiture. Ok? Jeton? Deuxième? Jetoni? Ouais, c'est à toi. Ok. Vallahi, prof, prej se nuk e kom qartë se çfarë do të bëj se ishte në telefon. Jam të lexuar në fillim fete dhe fraze kom dan lexojmë. A e shënë në jetën. Por na? Këtë, a e shënë.
Po, mundohem ta gjej zgjidhjen tash. Për 7 të vinë që ka bu. Do ta bëjmë vetëm tu vas à la gare comment? J'y vais à pied. Kështu. Sigur shembullin. Si shkon ti në stacion, shkojmë këmbë. Shkelzan? Ouais. Ouais. Mirë, më falni vish një minutë. Provoni kjo 3-4, jap një konkluzion, vish një minutë marr diçka këtu po. Vazhdo shkëlqen, s'ka lidhje të dëgjojmë. Elle est allée comment à Strasbourg? Mirë, vazhdo ti shkelzan këtë. Elle est allée à Strasbourg comment? Elle va. Kemi zgjedhur folën, ha? Ouais. Vous allez. La réponse sera elle y va en bus. Ajo shkon me autobus. Lazem? Quatrième. Oui. Et il se va à musée comment il s'y a un métro. La dernière. Il se va. Ils vont. C'est zgjedhur folja. Ah oui. Voilà. Ah. Ils vont à Ils vont. musée comment ils y vont un métro. Ils y vont. Dit. Voilà, ils y vont. Attache shkoj. Mirë. Këtë bënëm, vazhdojmë shtatën, përdorimin e ys. Ne kemi bërë ushtrime goxha shumë me këty në ju kujtohet. Herën e kaluar që morëm. Edvin? Elles vont chez leur ami. Ato shkojnë te shoqjet e mia. A lexohet Oui. leurs amis, leurs amis. Leurs amis. Voilà. Oui. Oui, elles y vont. Elles y vont. Elles y vont. Elles y vont. Jetan? Tu vas à la banque. Oui. J'y vais. Shumë mirë. Shkelzan? Il va. Ils entraient au musée. Ç'është e bën këto? Il
entrer au musée. De même les përgjigje. Po ata hynë që më thonë, oui, ils y entrent. Kështu. Hm? Edvin? Ouais. Vous allez au Galerie Lafayette. Oui, vous y allez. Për këtë më këtë fjali? Ju shkoni në Galerinë Lafayette. Po. Ju ose nous allons, mund ta bëjmë. Nous allons. Nous y allons. Mirë, ose me nu, ose me. Oui, nous y allons. Nous y allons. Po ne shkojmë, ha? Jetën? Les étudiants sont dans la cour de l'école. Oui, ils y sont. Po, Shumë mirë. Si për të thënë këtë, për të thënë? Shqip, këtë? Studentët janë në oborrin e shkollës. Po, Janë në ata kursin. kur, la cour. Abor i shkollës. E thash obor. Mirë, kalojmë të shkelzan. Associe la question à la réponse. Ouais. Këtu kemë përdorur. La gare, on y va comment? Si shkojmë, kjo hyja prapë ka zëvendësu do të thotë la gare. Qartë? Ouais. Çfarë ishte la Si gare? shkojmë? Stacioni i trenit, ha? Ah, À pied. Do të me lidhë me këtë. Me cila? Oui. Pour... Je vais en voiture. Non, ça va pas. Lazem, qu'est-ce que t'en penses? C'est fond de c'est prends Benzo. tout droit jusqu'à pont et tourner à gauche. Ouais, Edvin, la deuxième. Comment allez-vous à Paris? Je vais en voiture. Attends, il faut lire Yo. j'y vais. Hein? J'y vais. Comment allez-vous à Paris? J'y vais en voiture. Oui. J'y vais. Yefan? le musée du Louvre, c'est loin? Oui, pour y aller, prenez un taxi. Musée Pour Louvre, Yefan, tu comprends la phrase. Musée peux me- Louvre, është larg, On la traduire en albanais. Muzeu i Louvrit a është larg, po Ouais. për të shkuar atje merrni një taksi. Mirë, Shkelzan, la quatrième. Ouais. Les gestes sont des santé. Ah, tout doucement, hein. Arrête. L'église. Ok? L'église de Saint-Germain. Saint-Germain. Saint-Germain de près, c'est pas où. Përthema? Sto provë s'po kuptoj sto fjalin. Po. L'église. Kisha Saint-Germain. Kisha e Saint-Germainit në près sto apo apet sto pres nuk Njemi po. është. Bosh kështu. Emri kishës, ha? Po emri kishës se po où, se nga është c'est à où bout de la rue de Rennes. Është në fund të rrugës de Rennes, të trenësit. Ouais. Din çfarë është Jormain?
plângești. Na. Ia. Saint-Germain. Vine de joueur de tot Paris. Hein? Paris Saint-Germain. Ouais, pour moi, tu peux dire là pour ça. Në femërore do të ishte Germaine. OK? Ouais. C'est dit des cousins, des grands-mères ou de même grand-père. Ju thuhet kushërinjve ose të afërmeve që janë nga njëjti dysh ose nga njëjta gjyshe. Pra kemi habitant de, hein, voilà, Germain. Germain është qinje, jo. Mirë. Donc, tu as dit que ça va avec Où est la poste? où est la poste, c'est bien? Oui, la poste, elle est dans la rue de Rennes. Voilà, très bien. À Montsou, c'est pas où la poste? Non, c'est mieux de dire où est la poste. Plus pratique. Déjà, nëse do të më thonë se par où la poste, ka I bjen, kjo nuk kupton që ki ballafaqim të drejt për drejt me një njeri. Pa nëse I thu për shembull në telefon, s'mund të thonë se par où. I thu où est la poste. Jam të. Do të thotë ka dallim edhe përdorimi kur e përdorim se, edhe kur e përdorim do të thotë formën passé. Mirë. Tani do ta kemi rastin ta shohim kur e përdorim se në gjuhën franga. Regarde. Il y a 3 cas dont on utilise C. Hein? Qu'est-ce que ça signifie en albanais C? Çfarë do të thotë në shqip C? C në gjuhën shqipe pra do të thotë është, Bien. hein? Ose përdorim nganjëherë edhe janë. C përdoret voilà, devant un lieu, para një vendi. Kur kemi të bëjmë me një vend, për shembull, themi c'est au nord de l'île, c'est au sud de la France, c'est à l'est de l'Europe, hein? E përdorim këtë se. Qartë? Lieu vend. Lieu les autres, hein? Lieu vend. Pa, keni edhe bon lieu parisien. Bon lieu, hein? Rrethim, lagje. Vend, lieu. Se, pra, I mbani mend këto 3 rregulla. Do të bëjmë edhe ushtrime pastaj. Rregulli I parë përdoret para vendeve të caktuara. Për shembull, c'est au musée du Louvre. OK? C'est au jardin des Tuileries. C'est au stade de Rennes. C'est au stade de Montpellier. OK? L'institut, deuxième cas, on utilise C devant un article ou un nom. Pra përdorim para një nyje dhe një emri. E shihni këtu emrin me një nyje. C'est un hôtel au bord de la plage. Është një hotel pra në buzë ose në breg të plazhit. Plazhi është emër, un hôtel është emër. Këtu kemi përdorur C-in para një nyje. Pra nyja mund të jetë soit article défini, soit indéfini. Pra ose mund të jetë një shuar ose e pashuar. Kjo të mund ta bërim në forma ndryshme. Voilà, c'est un cinéma à côté de ma maison. C'est un théâtre à côté du musée. Okay? C'est un grand hôtel en face de la mer, hein, par exemple. Edhe C përdoret në rastin e tretë, përdorim kur kemi adjektif. C'est quoi adjectif en albanais? Çfarë është adjektiv në shqip? Më duket ndaj folje, Mbi emra. mbi emra. Jo. Adjektiv. Mbi emri që më thonë që është një lloj cilësie që tregon për atë cilësi. Cilësinë e emrit. Voilà. Une qualité de nom donné, ok? Ou bien du sujet donné, ou du pronom donné. Dans ce cas, c'est parfait, c'est sympa. C'est magnifique, c'est formidable, ok? C'est beau, c'est mauvais. C'est tout ça, donc on utilise c'est devant un adjectif. Voilà, vous devez apprendre par cœur les 3 cas et apprendre cette règle. Comme cette règle sera l'unique règle de la langue française.
Do ta mësoni sikur kjo të ishte rregulli i vetëm në gjuhën frenge, pra kështu për ta mësuar mirë. Pra, rasti i parë, edhe një herë, kur kemi vende, për shembull, një vend, ju dini çfarë do të thotë një vend, un lieu. Rasti i dytë, kur kemi një nyje me një emër. Nyjet i kemi mësuar, pra kur është l, la, le, l apostrof, kemi mësuar un, une, de, këto nyjet. S'ka më nyje tjera, për dështyra. Flas në të shuar ose të pashuar, këtu në këtë rast artikle, përdoret mund të jetë edhe artikle du, de la, edhe këtu, dhe nyje, po që nyje të turura. Pra që krijohen për një parafjalë dhe një nyje. Për shembull al na jep o, d plus l, pra kjo parafjala d nga plus nyje shuar l na bëhet 2. Pra në këtë rast kemi thënë an artikle plus nom, plus emri. Edhe rasti i tretë, pra më i lehtë, para një mbiemri. Mbiemri nuk ka nevojë të ketë nyje përpara. Nuk themi c'est un parfait. Non, on dit pas ça. On dit c'est parfait, c'est sympa, voilà. Si vous voulez avoir une liste des adjectifs en français, il y en a plein. Pra kemi shumë mbiemra, por ju I përdorni ata të cilat I kemi mësuar deri tani. Në këtë rast kemi c'est parfait. Shikoj. Pra më herë dini që kjo nyja a kish pas kuptim në qoftë se themi frëngjisht est parfait. Non. S'il faut dire est parfait, il faut ajouter un nom devant. Pour exemple, l'endroit est parfait. Ose le lieu est parfait. Vendi është I mrekullueshëm. Pra nëse shtohet një emër, atëherë heqet kjo seja. Të qartë? Por nëse nuk ka emër përpara, atëherë kjo vendoset në fillim çdo herë. Mirë, on va pas aller plus profondément avec tout ça. Do ta mësojmë në një mënyrë sipërfaqësore tani. Mirë. Edwin, territoire de place. Bien, bien. Alors, le premier jour, vous partez de Paris et vous arrivez à l'aéroport de Fort-de-France. Là, vous prenez un bus jusqu'à votre hôtel, la Marine, à l'ouest de l'île. Au bord de la mer. Perfekt, deri këtu. Mirë, atëherë dita e parë ju shkoni në Paris dhe ju merrni aeroportin Fort-de-France. Mirë, thotë ju niseni nga Parisi, nuk thot në Paris, Po. E shën këtu d, Po. Ju merrni një autobus nga hoteli juaj. Marina është Mirë, mirë, edhe një herë. Ju nisin nga Parisi dhe arrini në aeroportin Fort-de-France. Tani, la, si përkthen la? La, domethënë, e ka fjalën për atë, ajo. Jo, aty ose atje. Atje. La, po. Atje ju merrni një autobus nga hoteli juaj. Çfarë është kjo aty? Çfarë është kjo? Nga. Ose deri, si nga 3 deri nga. Nga tham kjo, d. Po deri, po e ke vëdi. La Marina në perëndim të liçenit. Nga përdirimi e ishullit, po. La mer është la mer deti. Liçani është le lac, frëngjisht. Le lac. L për L. Mirë, kjo, on est au bord de la mer. Kjo deti. Jemi, ka pyet, a jemi buz detit ose në brak det? Mirë, nga këtu pra vazhdon jeton deri këtu. Okay.
Oui, c'est un hôtel à côté de la plage. Votre chambre a une terrasse en face de la mer. Et il y a une salle de bain dans la chambre. Këtu mos e lidha, e Ilja, okay? Nuk lidhet kjo? Jo kjo, s'ke nevojë. Okay. Oui, Kjo është lidhës, do të thotë nuk lidhet me shprehje. oui, bien sûr, monsieur. Une salle de bain. Tash përkthimi thotë po, është një hotel në qosh të plazhit. Afër. Aha. Dhoma juaj ka një balkon përballë detit. Dhe ka një banjo në dhomë. A ka një banjo në dhomë, e pyet? Po, bien sûr. Si bien que bien sûr. Natyrisht. Po, Sigurisht. natyrisht, zotëri, ka një banjo. Mirë, kjo ka pyeta. Oui, bien sûr, une salle de Po. bain, po një banjo. Vazhdo këtu shkelzen deri këtu. Aussi. Le téléphone et la télévision et l'air conditionnel. Mirë, shkelzen, dëgjom, përpiqu sa më ngadalë. Kjo është më mirë. L'air, sepse e mëson do të thotë formën e mësimit ngadalë, shpejtësia rritet më sanej. Pra, e lexon qartë ngadalë më mirë. L'air conditionné, ok? Et dans l'hôtel, vous avez du bar et du restaurant, des boutiques et Non, këto vetëm lexon des boutiques. Des boutiques. Des boutiques et une piscine. Ouais. Une piscine reste et ça parfait. C'est parfait. Parfait. Et on visite, il y a aussi. Mirë, ka pyet do të bëne edhe intonacionin e zërit B. Et on visite l'île aussi? Et visitoj Michelin? L'île aussi. Voilà, très bien. Et on visite l'île aussi? Sepse nëse thu on visite l'île aussi, ka kuptim krejt tjetër. Thu na e vizitoj Michelin gjithashtu. Kur e bën formë pyetëse, a e vizitoj Michelin po ashtu? Do të thotë pyetje, ëh? Mirë për kthe? Një telefon, televizion, klim, në hotel, ju keni disa bare, dy restorante, disa butika e një pishin. Është parfait, është e mirë, edhe unë edhe me vizitu bregën aty, Ishlin, Lelio, aussi. Shumë mirë. Ka pyet, a vizitoj Michelin gjithashtu? Mirë. Vllazim, à partir de là? Oui, un hélicoptère, vous allez sous un bus, un Fort de France, et un Saint-Louis. Edhe një herë. Vous avez. Non, vous allez, ok? Vous allez. Voilà, vous allez aussi. Vous allez aussi un bus. En bus. Non, pas en bus. En bus, ok? Bus. Un bus. Voilà, en bus. En bus. Fort de France. Saint-Louis au sud. À la montage. Non, montagne. Montagne. Gënë në frëngjisht e keni sikur një në gjuhën shqipe. Pra, montagne. Montagne. Pele et Saint-Pierre au nord. Bien sûr. Visite les musées Gawain à côté de votre hôtel. C'est très sympa. Për këthema? Oui.
Po, po ashtu me helikopter, ju do shkoni së bashku me autobus Gjithashtu, në ha, gjithashtu, gjithashtu. gjithashtu. Gjithashtu me autobus në Fort de France, po ashtu në St. Louis, në jug dhe në Montage Mal, nëse s'ka bëjt, Po, në malin e Bjeshkën. në malin e Peles dhe San Pierit, Në malin e Veri- Peles. Në. Ç'to vë shkru? San Pierit në Veri. Mirë, sigurisht. Do vizitojmë dhe muzeun e Gandit në pjesën e hotelit juaj, Afër, ha? afër. Côté Po. Afër hotelit tuaj, se tre sampa, është shumë simpatike. Ka njerë hasim për shembull në frëngjisht disa emra. Kjo le pont de Diable është me përkthy shqip i vjen ura e Dreqit, gjendet në autostradën A75 mes Montpellier, pranë Montpellier është afër Montpellier. Diku në 30 kilometra jashtë qendrës të Montpellierit. Edhe me përkthy shqip i vjen ura e Dreqit. Kjo e para, le pont du jour, e kishim djenë mësim, njëri tha ura e zhurit. E unë kishë përthet ura e gurit. Së është ura e gurit. Edhe vllazimi tha moli i pelit, a që është vllazim. Po, Mali Peles. Mirë e ke përkthy vllazim. Merci. Mirë, atëherë, faites écouter le dialogue et répondez aux questions. Do ta dëgjoni edhe një herë dialogun kështu në audio, edhe i keni këtu 3 pyetje të përgjigjeni. E shihni? Pra, shikoni mirë pyetjet. Faites où sont les deux personnes dans une agence, à la réception ou bien dans un hôtel ou à l'aéroport. Qu'est-ce qu'il y a à l'hôtel La Marina? Ça kemi sur l'île où se trouve la ville suivante. Në ishull ku gjenden pra to qytetet e radhës ose të mëposhme. Fort de France, Saint-Pierre et Saint-Louis. Mirë, dëgjone, pra do t'ja vëj. Merrni shënime. Kjo ka të bëjë me tekstin e mësipërm, por vetëm ta keni më të qartë. Prononcez. Bien, alors, le premier jour, vous partez de Paris et vous arrivez à l'aéroport de Fort-de-France. Là, vous prenez un bus jusqu'à votre hôtel, la Marina, à l'ouest de l'île. On est au bord de la mer? Oui, c'est un hôtel à côté de la plage. Votre chambre a une terrasse en face de la mer. Et il y a une salle de bain dans la chambre? Oui, bien sûr, monsieur. Une salle de bain, le téléphone, la télévision et l'air conditionné. Et dans l'hôtel, vous avez 2 bars, 2 restaurants, des boutiques et une piscine. Ah, c'est parfait. Et on visite l'île aussi? Oui, en hélicoptère. Vous allez aussi en bus à Fort-de-France et à Sainte-Luce au sud, à la montagne Pelée et à Saint-Pierre au nord. Ah, bien sûr. Visitez le musée Gauguin à côté de votre hôtel. C'est très sympa. Alors, pyetja e parë,
Edvin? Ku janë dy personat? Po, cila është përgjigjja? À la réception d'un hôtel në l'aéroport. Apo në Non, agjenciu? non, non, non. Ils sont dans une agence de voyage. Janë në një agjencion të udhëtimeve. Po që do ikin me avion. Po, do të thotë kjo është saktë. Qu'est-ce qu'il y a à l'hôtel La Marina, Jetën? Çfarë ka në hotelin La Marina? Regarde. Ka thot ka 2 bare dhe restoran. Non, c'est à Jetën qui va répondre. Jetën? Dans l'hôtel Marine, il y a une salle de bain, le téléphone, la télévision et l'air conditionné. Très bien. Troisième question. Sur l'île, où se trouvent les villes suivantes? Shkelzan? Où se trouve Fort-de-France et Montagne Pelée? Il est Ou bien Saint-Pierre, où se trouve Saint-Pierre? ouais, Se trouve au sud de l'île, ok? Gjenden në jug të ishullit. Et Saint-Pierre se trouve au nord de l'île. au nord de l'île. Voilà. Souvent, profesor, sa herë ngatroj kjo souvent. Suivant à souvent, kjo? Kjo sa, souvent. A do të thotë? Suivant të radhës. Next, të radhës. Të radhë. Atë tjetër në ngatron Edvin. Souvent, shpesh. Personne suivante. Mirë. Mirë, këtë do ta kemi vllazëm këtu asocië kemi conseil, këshilla. Pra mos i harroni disa prej emrave, këto emra të lehtë, l'air conditionné, klima, salle de sport, si shqip, le parking, parkingu, La télévision. kemi voilà, la télé ose la télévision. Pra e rëndësishme këtu është ta mbani mend nyjen, jo që emrat, se emrat janë të lehtë, e kuptoni gjithë. La piscine, hein? Pra kur thuni la piscine, nuk thuni më le piscine, por la piscine, ok, toujours la. La plage, le resto, hein? Le bar. Donc c'est toujours mieux d'apprendre le nom avec son article. Comme on dit, n'apprenez jamais un nom sans apprendre avec son article. Mirvlazem. Ouais. Conseil, tu vas associer les phrases, mais c'est loin, c'est au nord de la ville, avec laquelle se correspond mieux. A, B, C. Attends, c'est nord de la ville. C'est loin, hein? Është larg. Është në veri të qytetit. C'est très loin. Vllazem? Oui, Pas oui. trop de temps. C'est... Monte-moi. Çfarë kishe thënë ti? Kisha thënë për orën, profesor, se ale Ti kishe thënë, merreni një taksi se është larg, hein? Prends un taxi. Ça va mieux. Edwin? Je cherche un hôtel à Bordeaux. Pse lexon herën këtu? Un hôtel, ok? Un hôtel, po, un hôtel à Bordeaux. Unë kërkoj një hotel në Bordeaux. Ah. Telefono me të cënë. Apo? Non, shko, më mirë, rekomandon. Va à l'hôtel Concorde, c'est bien. Po, va à l'hôtel, c'est bien. Jeton? Treten, jeton? Il n'y a pas l'air conditionné dans ma chambre. C'est téléphoner à la réception.